Well, hello, friends. This is Hi. John and Carol here, and this is the first Yeah. one we're doing, babe, with is John and Carol at home. Përshëndetje miq, ja ku jemi këtu së bashku me mua dhe Karolën dhe të flasim me ju gjithë nga gjithë bota. Tani jemi në karantinë dhe jemi të limituar në shtëpinë tonë, nuk mund të fluturojmë. Kështu që ne kemi internetin dhe mund të komunikojmë me juve. Sot kemi një çift të mrekullueshëm të veçantë, Steve dhe Jenny Sjogren. Për hir të përkthyesve do të mundohem që të flasim me ngadalë, që të kemi mundësi që të përkthejmë edhe ne. Mirë se erdhët Steve e Jenny, është mrekulli që t'ju kemi juve këtu. Mirë se erdhët. So good to see you. Yeah, it is so good to see you guys as well. And I mean, Është mrekullueshme që t'ju kemi juve këtu. Kemi nuk për kohë gjatë nuk kemi folë së bashku, por është mirë që të jemi prapë së bashku. Kemi lexu një libër nga John Bourne, Imagjino qiellin, dhe shpresojmë që të keni në gjuhët juaja këtë bukë të libër. Dhe kemi ditë që në këtë libër pam emrin e Steve që kishte një aksident dhe nuk e kemi ditë ashtu historinë derisa ne lexuam këtë libër dhe pastaj thamë ne njohim këtë njeri. Ky libër ka të bëjë dhe flet me njerëz që kanë përjetu vdekjen dhe se si janë kthy në mënyrë super natyrore nga Perëndia në jetë. Pra ky libri i Stevit është shumë i veçantë sepse ka rreth 100 histori të ndryshme aty. What they think of it in the aftermath is not necessarily the same. And some of it can get a bit new agey and all that kind of thing. But he realized, no, what they're seeing is very, very biblical, and he matches the experiences up with scripture. Ka bën një përmbledhje të ndryshme në atë libër nëpërmjet të shkrimeve. Edhe jemi të fasuar kur kemi pasë se është libri i Stevit. Ne e njohim Steven dhe tani kishim të historinë e tina. Na erdhi mirë që patëm këtë libër. Mirë që t'ju shohim juve, jemi së bashku me juve. Na vjen mirë edhe neve që t'ju shohim tani për shumë vite nuk kemi takuar, jemi të lumtur tani. Steve, ju lutem na tregoni çfarë ka ndodhur në jetën juaj. Ne e dim se keni një bashkësi të madhe mbi trimi vet në Ohio. Yeah, routine, yeah. Routine. Well, I went in, I'd had some issues. We didn't know what it was. It was across my midsection. I was doing a lot at the time in terms of travel, writing a lot, etc. Po ashtu kam udhëtuar shumë në jetën time gjatë gjithë kohës kemi udhëtuar dhe pa pritmas kishim disa probleme në trupin tim dhe mjeku më sugjeroi që të bëjmë një operacion dhe aty më banen 5 teste për të shikuar se si është gjendja. Por pastaj po aty se diçka nuk është diçka e veçantë. Se çdo njeri në botë mund të ketë vështirësi të ndryshme që kanë lindur me vështirësi nga më të ndryshme, që kanë lindur me vështirësi të ndryshme.
They went in to take out my gallbladder, which wasn't there. They didn't know it at the Pastaj time. shikuan mua edhe për Laparoscopic se procedure, so they make little në një shikim të thellë të But skenimit që e bën në aorta trupin tim dhe in two places. pastaj And me panë që kisha një problem serios në rrjedhje të gjakut. Pastaj me filloi që të rritet tensioni, presioni i gjakut dhe në mënyrë të çuditshme në lartësi të çuditshme. Pastaj kisha një damtim në trunin tim dhe aty kisha një anyway, what happens is it turns out that I have a little bit of issue there, but that's a whole different one altogether issue. But was in a Pra, këto ishin gjithë ato gjëna që tonë në muan jetën time dhe isha në rash në koma për disa ditë aty në spital dhe përfundimisht ata menduan që nuk do t'ja dalin, nuk do të më kthejnë prapë në jetë. Vazhduan me proceset e ndryshme të spitalit. Në fakt ishte humbur shumë gjak sepse nga kjo rrjedhja e gjakut ishte qenë se ishte shtrirë për një kohë të gjatë aty dhe rrjedhët e gjak nga trupi tina, po edhe pothuajse edhe në pjesën e shpinës rrjedhët e gjaku. And basically, when they found it and sewed him back up, his body began Kështu që gjatë asaj kohe gjetën vendin ku rrjedhët e gjakut dhe filluan që të mbyllin që të rregullojnë atë problem mjekësor. Pastaj mjekët thanë nuk duhet vazhdojmë prapë me një operacion tjetër. Derisa ishte duke shkuar me lehtë në sallën e operacionit, kishte një ndjenjë shumë të keqe se nuk do të kthehet më, por inkrajova që të qeti fortë të qëndroj. Ishte sikur një traumë në jetën time derisa operacioni ndodhi, ai operacion ndodhi rreth një orë dhe ishte vështirë edhe për mua, ishte me vërtet një kohë vështirë. A mund të na tregosh Jenny, si ishte ajo kohë që e përjetove? Isha duke qajtur, duke lutur, duke thënë me veten time çfarë është duke ndodhur. Ishte një kohë shoku, me të vërtet, çfarë do të ndodhë ditët që vinin. Dhe ata thanë mjekët se ne jemi të bëjmë gjithçka çfarë mund të bëjmë për ta, nuk e di se çfarë mund të bëjmë tjetër më shumë. Po ishte një burr aty nga spitali tjetër që këta ishin në një kolegj biblik së bashku. Dhe ai tha që edhe ai tha që kam një mik dhe të shkojmë të marrim, shkojmë të shohim, të vizitojmë ata për të shkuan dhe morën Steven dhe quan në spitalin tjetër dhe u munduan në çdo mënyrë që të shpëtojnë jetën e tij, mbanen çdo gjë që ishte mundur për ta shpëtuar jetën e tij. Kjo është e mrekullueshme. Steve, ju keni qenë në këtë operacion për atë orë, si ndodhi ky shërim? Historia jote tregon thotë që ti je ringjallur, je ngritur. It was funny. I came to. I was aware, almost like a dream state, that I could see what was going on. Ishte sikur një ëndër duke pa dhomën e operacionit. Në njëjtën kohë isha i shtrirë në operacion, por në njëjtën kohë isha duke shikuar mjekët duke me operuar mua dhe është e vështirë për ta kuptuar kom në ndjet diçka të fortë në krahët e mi, në shpinën time.
I saw an Asian doctor that I later on was able to E connect kom with, pa aty këtë doktorin që ishte nga Azia, pastaj ma vonë në kom taku ato. Kjo ishte një ngjarja, kjo ngjarja që e kuptova që unë nuk jam vetëm, edhe pse kisha shumë frikë, vështirësi që më ndodhin aty në gjatë asaj kohe, por lavdia e Zotit e kemi përjetu për prezencën e Zotit, praninë e Perëndis, derisa ishin duke u lutur për mua. So what did what did you think of it all? You're looking down, watching this desperate scene going on below you. Did you realize that it was you they were working? Si ishte kjo mundshme derisa ti ishe i shtrirë dhe njëkohësisht ishe duke pa veten nga lart, se si ndodhi kjo. That makes sense because I had gone, what do they call that when you extenuated, that's what they call it. And Po, so and again after about an hour and a half I completely kjo pas një ore unë ishte shtrirë aty dhe me të vërtetë pash këtë lëvizjen që është bën për operacionin tim. I could actually hear what was going on in the room too. E njëkohësisht unë mundja që të dëgjoja gjatë asaj kohe dhe ma vonë i pyeta dy motrat medicinale aty. Dhe thashë kanë lujtë muzikë aty, ishte një muzikë dhe po tha se mjekët e sa kanë bërë operacione, njëri prej tyre do këtë muzikë dhe kanë shuar zërin e kësaj muzike gjatë operacionit. Pra, ky tha që e kishte dëgjuar njëkohësisht edhe muzikën gjatë operacionit. Nga njëherë bile ishte zoni aq i lartë që i kësaj muzikës. Një grup muzikor që mjeku më të vërtetë donte dhe përdorte zakonisht për operacione. That's right. Oh my goodness, Steve. Well, at what point did you make connection with angels or the Lord or whatever happened next? Si ishte kjo lidhje në mes Zotit dhe angjëve? A collage of pictures. I could see it would go from this and then boom, it was a different picture and then boom, it was a different picture. Po, gjatë asaj kohë në përjetova spamje të ndryshme, sikur kjo që është slideshow që fotografi pas fotografie, pamje pas pamje, ishte ndryshe. Edhe po është për një moment veten që isha jashtë trupit tim. And became aware pretty quickly of a kind of they call it a life review, where you're able to have a sense of what has happened in up until that point. Në të mënyrën pamje nga jeta dhe gjatë asaj kohe përjetova duke për të parë gjithë ata çfarë ishin duke bënë në gjatë atij operacionit dhe isha shumë i relaksuar. Go ahead, Janie. Well, you're saying that some things it felt like impressed that God was saying, "Hey, do you know your kids' names?" And edhe aty gjatë asaj kohe Zoti kishte pyetur si kishte një bisedë duke kërkuar si janë emrat e fëmijëve të tu, si është emri i gruas tënde. Pra ishte një listë me pyetje që më ndodhi gjatë asaj kohe. And it wasn't like I was utterly failing in these areas, but I could have been so much more effective. And for example, I realized that I didn't know my kids' friends' names very well, hardly at all. Pas në atë kohë nuk më kujtuan emrat e shokëve të gjemëve të fëmijëve të mi, nuk e kuptova për atë moment. Would show up, I just, hey, good to see you. And I realized that I had not invested in their lives in that way, for example. And the same thing as a pastor, I realized, I can adjust this. And it was almost like instantly like I got counsel from the Lord. And that happens in regular. Ishte sikur një këshillim nga Zoti gjatë asaj kohe
edhe të njëjtën kohë derisa kryej shërbesën pastorale, se është në një mënyrë kemi një konsultim me Zotin kur Zoti na drejton. which is always encouraging. And I just want to. Go ahead, Janie. Well, I was just going to mention that at the time, it wasn't like he was a slacker. He was doing 7 services on the weekends, 2 on Saturday night, 4 on Sunday morning. Gjatë asaj kohë, pas të ndodhur kjo, kishte shërbesa të ndryshme gjatë javës, ndoshta rreth 6 shërbesa, një bashkësi me 5.000 anëtar, duke kujdesur, për kujdesur për gjithë ata. Shumë gjona ishin duke ndodhur. Por kishte një listë, një rregull javor çfarë ishte për të bërë. Common thing apparently, according to John Burke's study, that many people who come out of their body very quickly go through a life review where the Lord says, you know, how did you do? How did you do with love? How did you do with loving me? That kind of thing. Right. Si ishte me dashurinë, shpesh të ndodh kur Zoti pyet se si është dashuria jote në mes teje dhe Perëndis. Po patjetër Zoti ishte duke më folur mu dhe kisha njerëz që më thonin se si më kishin pyet njerëz se si duket zoni i Zotit, se si tingëllonte zoni i Zotit. Po ishte ndryshe nga ajo që ne përjetojmë në jetën tonë të përditshme, por ishte shumë e pastër dhe qartë në zemrën time se çfarë Zoti më thoshte mua. Dhe aty ishte prezenca e Zotit. Unë jam rritur në Kansas të Amerikës dhe për një tokë të rrafshat që është një tokë pa kodra, pa male. Në pranverë ne shohim ato dritat, rrëfejat që ndodhin në vendin tonë, se si zhvillohen ato. Kjo ishte mënyra se si ishte qartë, Zoti ishte duke më folur mu dhe me të vërtetë ende po përjetoj tani rastësisht në trupin tim nga ajo ngjarje që më kishte ndodhur në jetën time. Besoj se Zoti ishte duke më thonë mu që unë kam më shumë për ty, për të dhënë më shumë për ty në jetën tonë, dhe për të marrë një eksperiencë të re. Medically speaking, very unlikely that I would survive. Në aspektin medikal ishte e pasfigueshme që unë të jetoja të vazhdoja jetën. Nuk dua të egzagjeroj këtë situatë, por jeta është shumë e rëndësishme se si kom përjetu dhe kom kalu. Ne dim se me qindra mijë njerëz vdesin në përbotë dhe largohen nga kjo botë. If you guys remember his name back in the 70s, he was the wealthiest guy in the world at the time, and he died of a gallbladder deal too. And so it's a fairly unlikely survival from what happened to me. And in the middle of the whole thing, it was funny. I had this incredible sense of God's presence. And, you know, all of us that are chiming in today, perhaps we've had that happen a time or two, or maybe many times. But it was like I'd never felt it before. Like my whole body was a sponge. I call it a sponge effect. Yeah. Like I was in God's presence, and every pore in me was. Isha në prezencën e Zotit aty dhe e përjetova preken nga fryma e shejt. Desha të pyes se si e ke ndje. How was it that you loved Janie? How was your love to your kids? What about, you know, those kinds of questions? Këto pyetje se si është dashuria jote mes familjes, fëmijëve dhe gruas. Si ndodhi kjo me juve? Si keni komunikuar? Ato çfarë në ndjeva ishte
to the right, the flame goes up higher and higher, and it was warmer light, and it felt kind of like a living example of that going on. Where, what about Janie? And I thought, oh my gosh, I can do so much more to love Janie, and I felt like I wasn't Në ato momente ishte ajo përjetimi që thash, o Zot, do të kisha bë më shumë për ta dashur Gjenin, gruan, njëjtën gjë do të kisha bë për më shumë për të dashur fëmijët e mi. Ishte nga niveli 0, ktheva në nivelin 0. Duke evaluar në vetveten time, duke e pa dhe isha I veshur me këto pyetje që kisha para meje. Dhe u dash që të vi pak në mendjen time, të ngadalësohem dhe të kuptoj se si është procesi I jetës në këtë botë. Pastaj fillova të mendoj në mënyrë më të organizuar se si duhet të jetojmë jetën. Lean into me, let my strength accomplish, let my presence accomplish. Wow. Steve, what would you say exactly is a near-death experience? Çfarë ju duke thënë ju, Steve, është se ke pas një eksperiencë të re. Po ashtu ishte kur vjen atë kohën moshën e vdekjes ose vdekje teknike, nga disa momente më të gjata. In parts of Africa where there's a friend of mine went on a tour, it might have been with you guys, somewhere in Mozambique. And Ne kemi qenë në Mozambik, atje dhe disa njerëz kishin vdekur në aksident. Kishin ndodhur një aksident dhe ata u lutën dhe njerëzit u kthyn në jetë. Njerëzit u kthyn në jetë edhe nga aksidenti që kishte ndodhur, po ishte në të vërtetë vdekje totale. Ata u lutën dhe këta njerëz u kthyen në jetë. Did they have any recollection of that? He was not able to interview them at all because they were speaking, I guess, French. A kanë pas ndonjë ngjarje ose regjistrim të kësaj pune, po kanë bërë intervistë dhe janë shumë entuziastik nga këto mrekulli që kanë ndodhur. Është një shenjë mrekullueshme. Që njerëzit sikur ju që kanë pas një aksident nëpërmjet operacioneve ose aksidente të ndryshme dhe për një moment ata janë largu nga trupi I tyre dhe përkujtojnë mënyrën se si kanë ndodhur kjo. Janë me mira njerëz, me mira histori dhe ngjarje se si kanë përjetuar dhe ndojnë eksperiencë në mënyrë biblike, saktësisht çfarë kanë ndodhur, ashtu sikur çfarë kanë ndodhur me juve. Është një dashuri e mrekullueshme. Kam lexu shumë libra që nga ajo kohë. Një gjë interesante është që është sikur autorit të shkretëtirës që janë duke kërkuar Zotin after Christ and found out that there were near-death experiences happening back then, almost 2,000 years ago. And people would recover from an accident and they would be... Pra ka ndodhur shumë vite më para dhe në historinë se si njerëzit janë shëruar, se si njerëzit janë ngjallur, kanë ndodhur mrekulli. That's interesting. I hadn't either. Yeah. Wow. That's really I could give you one of the There names. seems to be a lot more these days because of Yeah. resuscitations going on in hospitals, Mm-hmm. and the fact that medical science can patch you up better Right. if you've had a car accident or a drowning or something. Po dhe ndodhi që ndodhin këto detë që vazhdojnë edhe shumë njerëz janë duke vdekur dhe kjo historinë që ndahet me ne është vërtet e mrekullueshme. Po, zonin që e dëgjova gjatë asaj kohe ishte sa I kuptueshëm, që kuptohen në anglisht. The Lord was saying to me
Por mendova që Zoti është duke me thonë mu gjatë asaj kohë që ishte në deks në koma që Zoti ka më shumë punë për mu, që të vazhdoj që të jetoj jetën dhe të shërbej atij. Që ka shumë gjëra që duhet të bëj. Zoti më foli në kapacitetin tim dhe vullnetin tim, dua që ti të jetosh me tutje. Edhe gjatë asaj kohë që isha në koma, e dëgjoja zonin e Zotit. Normal në koma nuk mund të dëgjosh asgjë aty, por në koma aty unë pash që këtë Zot e dëgjova zonin e Zotit. Isha i shqetësuar sepse për një moment e kisha dëgjuar zonin kur mjekët thanë që nuk kemi të sigurt për Steven që do të kthehet në jetë dhe ishte të rënda për të dëgjuar këto. Of whatever the life of Jacob stood for, he had a spiritual limp maybe, and I've said for years, don't trust people. Sikur se Jacob step disar ke mendu që është një metaforë dhe nuk ka qenë shumë e besueshme që Zoti mund të bëj këto mrekulli, por e pa që kishte ndodhur në jetën time dhe ndodh edhe sot. Kështu që unë jam i shëruar, jam i ndryshuar, kam vetëm janë të shëruar, përsëri jam në jetë dhe vazhdoj që të jetoj. Që të jam i Zotit vetvetes tani dhe jam në gjendje të mirë fizike. Pra kjo histori ka që 20 vjet që kanë ndodhur dhe tani vazhdoj jetën. You had a remarkable recovery. I think you were seriously laid up for about a year, were you not, Steve? Yeah. E dim që ke qenë për një vetë i shtrirë aty. Sa këna jetë në koma? Mendoj që kam qenë 4-5 ditë në koma. Nuk kishim të sigur çfarë do të ndodhte, se si do të jetë situata pas komës. Por në koma aty ishte interesant sepse në koma normal njerëzit nuk dëgjojnë asgjë, po unë dëgjova muzikën, dëgjova zërat e njerëzve aty gjatë asaj kohë që isha. Edhe i kam dëgjuar edhe këto motrat medicinale kur e kanë kthy disa herë, e kanë kthy mbrapa këtë këngë, këtë album. Njëtin album. Ventilator, thank you. And so I was talking like this a little bit. And can we do anything for it? Kështu që në këtë mënyrë kisha dëgju ato, kisha dëgju motrat medicinale kur ishin thonë merret CD-n e ngjizimit të shëndetit të tij dhe hodhe dikun tutje. Pra, kisha dëgju gjithë ato ngjarje. Oh, that's amazing. I remember in your book, Steve, you mentioned that Steve, ne kemi pa që në librin e juaj ke cekur se si ishte nda trupi dhe njëkohësisht i kishe pa veten tonë gjatë operacioneve që kishte ndodhur dhe njëri nga doktorët që ishin duke kryer operacionin në trupin tua dhe ti ke shku dhe i ke thonë që e ke pa të bë operacionin. Po, është vërtet, ashtu ka ndodhur. Ishte një doktor nga Azia dhe kum di që ai ka qenë në operacion dhe ai më ka thonë, po, ti ke qenë i vdekur. Faktikisht ke qenë i vdekur. I said, I saw you holding me together. And then he says the second time, but you were dead.
And I said, yeah. Edhe unë i thashë, po, kom qenë afër te gjatë kohës së operacionit, dhe mjeku më tha, po ti, s'ka qenë e mundshme që ti ke qenë i vdekur, por në fakt unë isha aty dhe isha duke shikuar mënyrën se si ai bante dhe pronte në operacionin. Yeah, I saw that ball spot on top. Pra unë posh isha aty afër mjeku derisa ai bante operacionin në trupin tim. Right. Yes. Pra ky është realiteti i jetës pas jetës, sepse shumë njerëz thonë se kur ke goditjen e truase, zakterën e tru është e pamundshme që të njeriu të jetojë të kthehet në jetë, domethënë rritet vdekja. Right. But that cannot be true. There's way too many people. In fact, Por it's kjo 1 in 25, I Carol. know. That's phenomenal. And so you need to ask around. Ask është rasti rrallë njerëzit që mund të shpëtojnë nga kjo ngjarje, nga këto goditjen e trut, po ti mund të tregosh të tjerëve sepse ke shumë të qartë për të treguar se si ai doktori dashur që të mjekoj ty dhe ti qëndrova aty afër tina. flatlining, but see, My you gosh. weren't dead. You were on the ceiling, very much alive. Pra listening njëkohësisht to the voice of the duke se ishe Lord, vdekur, por në anën tjetër ti ishe gjallë duke dëgjuar Right. zonin e Zotit se çfarë do të ndodhë me ty. It's just the opposite of what I would say people that are strictly scientific and trying to avoid the spiritual dimension. Instead of turning down, my brain went way high and became far more active and alive than when I was even in this life. And so it's kind of the opposite of what people would say. Your brain dies, it shuts down, etc. It kicks Po in. mu ishte pak ma ndryshe sepse nuk ishte ajo vdekja e trurit, por kishte zmadhimi e trunit që ishte duke ndodhur dhe pastaj njerëzit banin pyetje nga më të ndryshme se si është për të vdekur, çfarë ndodh pas vdekjes trupi. Edhe eksperienca ime ishte se ishe komplet plotësisht në prezencën e Zotit. Ende nuk jam përfundimisht se kom përjetuar atë eksperiencë, kom përjetuar pjesërisht atë eksperiencë. Por paka shumë e kemi përjetuar ato çfarë do të duket në të ardhmen dhe unë e di që kur të vdes do të jem në prezencën e Zotit për gjithmonë atje. Kjo është mrekullueshme, Gjeni, do të kthehemi prapë tek ju. There's so much written on this, friends, and you have to take it with quite an element of discernment. And in no way do we stray from the clear revelation of Scripture. Right. But Prandaj ne duhet të qëndrojmë miq në shkrimet e shenjta që flasin për këtë të vërtetë, me duke dëgjuar këto dëshmitar, njerë profesional, sikur Steve që është një pastor i suksesshëm, kur tregon këto histori të ndryshme, shumë edhe fëmijë që i përjetojnë këto ngjarje që janë për plot në dashurinë. Është në mënyrë të talking about Book of Revelation stuff, and many people see the gates of heaven and mansions and shumë njerëz i shohin duke në dyert e qiellit, mendojnë për qiellin, për ferrin, kur kthehen tek jeta ose në momentet e fundit thonë Zot, ndoshta s'ku mujt me vepruar mirë sepse duhet që të keni jetën e përjetshme. That's again and again what we see is the love of God. Por çfarë ne shohim në gjithë këtë është dashuria e Zotit e mrekullueshme. Watchers and listeners that have joined us around the world in your own language, it's really Jam i lumtur se në gjithë botën sot keni mundësinë në gjuhë të ndryshme të dëgjoni këtë dëshmi, këtë ngjallje, këtë mundësi. Ne jemi duke punuar tani në Indi me disa projekte
dhe duke inkurajuar shumë të rinj atje që të shkojnë të dajnë ungjillin në për tërë botën dhe mund të ktheheni tek shikoni të klikoni në faqen tonë johnandcarol.org. I know. Be able to help those guys. Yeah. But I really recommend the book, friends, called Imagine Heaven. Steve's whole Pra miq, and, ju inkurajoj që të he's keni going into këtë many libër, others as well. që të And keni këtë libër just encouraging. Shikimi nga qielli, imagjinata qiellore. The second time, Right. we're almost finished the Është second hera time, but dytë që unë dhe there's Karol so jemi much duke to unpack. lexuar So Yeah. këtë libër sleep with all these në kohën tonë I të know. devotshme të lutjes. And it doesn't matter whether they're No. Christian background or whether Nuk they're ka Middle rëndësi Eastern që or whether çfarë they're backgroundi ke, China eh, or whether they're nga Indian No. Kina, Hindu, India, whatever their background, they see Hindu, the same kinds of stuff. This amazing man të in gjithë white. mund të So gjojnë you're going to want to check gjëra të this ndryshme out aty. Ju real lutem soon. mund ta shikoni këtë Let me come libër. back to you. And how did you cope with all of this going on with your husband? Gjeni, unë dua të pyes ty si ishte I think you si ishte me had ty gjatë asaj medical kohë që professionals saying, "Can you sign here?" si ishte because situata he's not gonna me make juve it. me He wants bashkësinë to harvest his organs edhe to help others and you know, kur this- momentet kur it ti just është dashur me horrible. nënshkru dhe duke ditur se çfarë Nobody situate was standing ishte with burri him juaj. in that immediate arena. They didn't have faith for Steve to make it through this. What did Pra you do? ata How? nuk e kishin besimin që Stevie do t'ja dilte. I kept wondering, why can't they help him? Why is he? Unë isha shqetësuar dhe baja pyetje vetës time, pse këta mjek nuk mund t'ja dalin, se nuk mund ta kthejnë në jetë. Në gjatë tërë ditës më kujtohet spitali gjithnjë më thoshte, ne jemi duke munduar të bëjmë më të mirën, do të mundohemi gjithçka të bëjmë lidhje me burrin juaj. Jemi duke munduar të bëjmë gjithçka, çdo gjë që është e mundur. U ktheva në dhomë të Stevie aty dhe pasha kohë presioni e gjakut ishte ngritur, ishte me ventilator në të ajrit. Ishte në atë kohë me komunikonte me mu dhe me thoshte po duhet të shkoj në banjo tani. That's all right. Just let him go in the bed. We'll clean it up after he dies. But they didn't say that out loud, but they were Shumë njerëz nuk mendonin që do të kthehet i mjek, nuk do të ketë shpresë për Steven. Sepse gjatë asaj kohë të operacionit dhe kur gjaku ngrihet, tensioni i gjakut ngrihet lart, është shumë kohë e vështirë. Prandaj njerëzit thonin gjëra nga më të ndryshme, mjek dhe sigurimi shëndetësor. Askush nuk thoshte që ne mund ta ndihmojmë dhe do të bëhet të mirë Steve. Vajza ime kishte shkuar në shkollë biblike, kishte shoqe të saj dhe asnjëherë në atë kohë kishte folur me të. Që Steve dinte se do të shkojnë në këtë operacion. Dhe këta miq, edhe pse ishin larg, ishin miq të mirë, edhe pse ishin në një distancë të largët me ta. Por ata u mbledhen së bashku, në mënyrë shpirtërore për të lutur. First I fell over, then I felt like throwing up, and then you know, and I was desperate, and it. Isha shumë e dëshpëruar në ato momente, në ato kohë, isha duke qajtur, duke kërkuar Zotit, Zot kërkojmë ndihmën tonë, Zot na ndihmo. You really did. So you got transferred, Steve, to
a teaching hospital, much bigger hospital. I guess it was. Pra in stifti Cincinnati u also. transformova dhe bonën një mësues në atë They spital. had the resources to really help you Yes. and get things moving. Ata Yeah. kishin The- burime që one të of the ndihmojnë ty. difficult things for me to deal with later on was that they had called in attorneys, the hospital, because they knew this is a major mess up on their part, and the attorneys actually were trying to block me literally from leaving the room and being transferred to the larger hospital. So we had Oh a team my. of Po people. ata ishin përgatitur për të dërguar në një spital tjetër. Details, if you will, but Yeah. then it's definitely not in the best interest of the patient, certainly. Sepse ata menduan që ndoshta mund të dërgojnë në një spital tjetër që kanë mundësi me kry këtë lloj operacionit më të suksesshëm. Right. Had jumped Yeah. in and did the whole thing. And Po unë i kum fal ata njerëz, i kum fal gjithë ata njerëz që çfarë do që kishin në folë, çfarë do që kishin thonë. gone differently, you know. But the surgery was kind of an epicenter of the new things that God had for us to do. And like I said in passing, I had written a couple of books before the surgery. I've written another 10 since then. And so it's really kicked into gear my writing capacities and so forth, you know. That's Unë kisha great. lexuar disa libra të ndryshme edhe para se të shkoja në operacion. Dhe isha përgatitur. Unë di besoj që në gjithë këtë histori që lutjet e njerëzve nga vende të ndryshme, gjithë ta njerëz ishin duke lutur, Zot ndihmoj, Zot ndihmoj. Ne kemi pa shumë njerëz nga mbar bota ishin duke lutur për Steven atë kohë. Nuk është koha për me vdek, Zot ndihmoj, Zot ktheje në jetë. Dhe unë besoj që ishte një lutje madhe fuqishme që erdhi para Zotit, dhe Zoti i dëgjoi, Zoti i pranoi lutjet tona. Isha shumë duke kërkuar Zotin në lutjet e mia për Steven. Është më të vërtet shumë pasionuese kjo dëshmi. Duhet të kthehemi të vazhdojmë prapë së bashku. Ka shumë pyetje se si u ndodhin këtyre njerëzve. Ka thonë disa pyetje për shemb pse shumë njerëz e përjetojnë vdekjen dhe nuk kthehen prapë në jetë. Konceptin dhe biblik të kësaj ngjarje se si ka ndeku në marrëdhëniet e juja edhe ki kuptu pastaj me shumë gjëra që ka pasur nevojë për falje nga e kalura. Si ishte ajo frika e vdekjes? I'm not sure it's funny. The odd thing is my dad died at the age of when I was 12. I remember Baba im kishte vdekur kur isha në moshën 12 vjeçare. Ishte në spital dhe vdesh në mënyrë të papritur. Dhe nana ime dinte që burri kishte vdekur. Edhe që nga ajo kohë, unë kur isha 12 vjeçar, e kum ditë Zoti më ka thonë që ai do të jetë ati im. Ai do të kujdeset për mua. Por atë natë çfarë kishte ndodhur kur më kishte vdekur baba, ishte sikur një konflikt shpirtëror. Se si do të vazhdosh, si do të shkoj jeta me tutje. Se dia njefni Dog Edison, do të ne duhet të hecim në rrugën e Zotit, jo në rrugën e errësirës. Dhe kjo ishte me mua ka ndodhur në atë kohë kur ishe në moshën 12 vjeçare. At age 42, it stopped at the end of that experience of being in a coma, etc. And I've not had a dream like that since then. And so Ata nga ajo kohë, është shumë interesant që nga ajo kohë nuk kisha asnjë ëndër, nuk shija ëndër që nga mosha 12 vjeçare. But you know, yeah, when you've been to Disneyland
and to the 10th Kur pit of kemi qenë në Disneyland, but they always Disneyland wanna come home, you know. edhe No Mickey Mouse ishte Clubs, but you get the metaphor maybe, you know. Yeah. The sheh joy gjana of akoma të presence ndryshme në atë and so forth. vend Oh, gëzimi dhe duket që duhet të qëndrosh aty dhe se nuk e Yeah. dëshirë të kthehesh mbrapa në shtëpi. People watching right now that they would get a hope in their Ah, future. Shojmë që të And, luteni when everything's Steve falling dhe around gjeni them, bashkë falling për away njerëzit around them in the që world, duke dëgjuar dhe always shikuar hope, këtë because God is dëshmi, alive. Yes. And ju thojmë njerëzve në këtë botë që ka shpresë, se Zoti është i gjallë Go ahead. Can I pray? për të filluar përsëri. Please. Good Lord God, I thank you for those who are listening. I thank you for the Zotun të falenderoj për gjithë ata që dëgjojnë. we could Ti je më i madh se çdo lloj frike tjetër. bathe each person watching this. E tani Zot të prekë çdo person në prezencën tonë. It's greater than anything we'll ever. Perspektiva jote është më e madhe Zot se çdo gjë tjetër jona. The future of what is to be. Paqja invade edhe hearts in siguria të the name of ardhmës të jetë me juve në emër larger than të anything we Krishtit, have. që të mposhtë çdo lloj frike. Go to sleep with fears and nightmares. Zot lutem për ata që shkojnë me flet me frikë dhe me ëndra të këqija, lutem të japësh paqen, të japin paqen tënde, Zot, që është duke pasur sigurinë për të ardhmen dhe për sigurinë në ty për mbretërinë tonë. Ne lutem që paqja jote mbi mbi secilin që dëgjojnë të jetë për plot në ta, Zot, me paqen tënde. Thank you so much, Steve and Jane. That was just amazing. Shumë faleminderit It's Steve, been really good to Jane. catch up with both of you again Është after në all të these vërtetë e years. mrekullueshme And we'll gjithë kjo. come back and do part 2, everybody, and get the rest of Duhet this të story. jemi prapë së bashku që të kemi edhe pjesën e dytë që ta kompletojmë. Po faleminderit që ishit me neve. Nëse keni ndonjë pyetje, na shkruani, ju lutem. John and Carol, And remember the help that we're sending over to India. We want this good news to go to ky the poorest of the poor over there. mbajnë në mend këtë projektin që ne kemi projektin që kemi në Indi. Edhe mund të shikoni në website-in që kemi tonin dhe aty mund të njoftoheni me këtë projekt. Lord, bless them, keep them, let the anointing Lord. flow in an overcoming presence. Zot bekoj, And here we are. vaj ruj me fuqinë e frymës tonë të shajt. Ja ku jemi këtu në kohën e Pentakostit, që të fryma jote shajt, të vije fuqishëm e frymë shajt, sjell në lajmin e mirë, shërimin dhe bekim. Të gjitha gjonat që ti ke planet e tua për të gjithë njerëzimin. Në emrin e Jezus ne lutem. Amen. Until next time, Nga join us next time. We love të you. shifemi herën tjetër, shifemi pastaj.